Ana Kauri nuk ndalet, kryen një tjetër ndërhyrje estetike. Ana Kauri bërë një ndërhyrje estetike në fytyrë. Ajo vendosi të frynte buzët e saj, një vendim që nuk u prit fillimisht mirë nga ndjekësit, por më pas të gjithë u mësuan me këtë fakt. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërkohë pas daljes nga programi, Ana bëri sërish një operacion në fytyrë, duke ndryshuar pamjen e saj. Ajo zbuloi se kishte bërë një ndërhyrje në hund për të ndjerë sa më mirë me veten. Ana e bëri ndërhyrjen publike, duke treguar se nuk ka kompleks të tregoj para të gjithëve. Mirpo duket se ajo nuk është ende e kënaqur me pamjen e saj dhe ka vendosur të bëjë një tjetër ndërhyrje estetike. Ajo ka publikuar në Instagram një foto të saj dhe për krah ka shkruar: "Nesër do të realizoj një ndërhyrje estetike. Çfarë mendoni se është?" Dikush nga ndjekësit i ka shkruar se ajo është perfekte dhe se nuk ka nevojë të ndryshojë diçka tjetër në fytyrën e saj, por Ana duket shumë e vendosur për të bërë këtë ndërhyrje sa më parë. Një pjesë e madhe e ndjekësve shprehen se ajo mund të bëjë ndonjë rrugullim në dhëmb dhe duket se këtë e ka konfirmuar dhe vetë ajo. "Shumica fiton," ka shkruar Ana përkrah përgjigjeve të ndjekësve të saj. Tashmë na mbetet të shohim se cila do të jetë realisht ndërhyrja e radhës dhe rezultati final.